ka kryer për vitin 2023, Shqipëria është përkeqësuar në 28% të objektivave të zhvillimit të 2030-s. Ndër objektivat që kanë bërë progres të dobët ose nuk janë përmirësuar, sektori i arsimit ka përkeqësim të fortë. Këta rilindas, që vetëm i turpërojnë rilindasit tanë të vërtet, nuk i kanë dhënë vlerë shprehje së Sami Frashërit: "Nëse do të mbjellësh për një vit, mbyll nisër e grur. Nëse do të mbjellësh për gjithmonë, mbyll arsim e kulturë." Këta nuk mbjellin as për si vjet e as për mot, por mbjellin vetëm propagandë. Një shoqëri arsimuar është baza për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik dhe kulturor, por edhe garancia për një shoqëri demokratike me qytetarë të përgjegjshëm që i kërkojnë llogari qeverisë. Ndaj, nënvlerësimi i arsimit është i qëllimshëm si çdo gjë tjetër. OECD analizon se qeveria ka integruar objektivat global të zhvillimit të qëndrueshëm në agendat kombëtare dhe sektoriale, por progresi ngelet i dobët për shkak se nuk janë mbështetur me buxhet. OECD vënë duke se Shqipëria ka bërë hapa pas në sektorin e arsimit, me rënje të normave të regjistrimit në parashkollor dhe fillor. Të mos harrojmë se me nismën e Ministrisë së Arsimit është ulur mosha e regjistrimit në klasë të parë për të zbutur rënjen drastike të regjistrimit të nxënësve në klasat të para. Kjo edhe në kundërshtim me zhvillimin psikologjik të fëmijës, i cili nuk është gati të përballet me kurrikulat e klasës së parë në moshën 5-vjeçare. Nisëm kjo e pa konsultuar me specialist në fushën e arsimit dhe psikologjisë. Në testimin PISA 2022, Shqipëria u rendit në vendin e 62 ndër 80 vende që morën pjesë në testim. Vlerësimet e PISA treguan se Shqipëria ka pësuar rënjen më të madhe të rezultateve se sa ndonjë vend tjetër ka pasur. Mangësitë më të rëndësishme ndër objektivat që janë vlerësuar mbeten në fushat e punës së denjë dhe rritjes ekonomike, drejtësia dhe institucionet e forta dhe të pavarura. Një përqindje shumë e vogël e popullsisë ka mundësi të përfitojë nga progresi ekonomik. Pjesa e gjerë e popullsisë e ka të pamundur aksesin në burimet financiare. Papunësia e të rinjtë është e lartë dhe mungojnë të drejtat themelore të punëtorëve. Kjo qeveri e ka kthyer Shqipërinë si pashallëkun e disave dhe jo si mundësia e të gjithëve. Drejtësia dhe institucionet e forta kanë ngelur peng e mungesës së rendit, korrupsionit që merr miratim nga funksionarë të lartë, shpronësimet e palishme, si edhe cënimin e lirisë së shtypit. Gazetarët dhunohen fizikisht, psikologjikisht dhe verbalisht, por edhe humbasin vendin e punës ku lajmet bien ndesh me propagandën qeveritare. Investimi në arsim është garancia që Shqipëria të plotësoj 17 objektivat global që duhen realizuar deri në vitin 2030. Ndaj, Partia e Lirisë mbështet arsimin duke e buxhetuar atë. Arsimi është prioriteti ynë dhe do ta mbështesim përmes programit. Dyfishimi i buxhetit për arsimin, kërkimin shkencor dhe inovacionin. Niveli i buxhetimit për arsimin dhe inovacionin do të jetë mbi mesataren e vendeve të Bashkimit Evropian. Investimi në arsim dhe kërkim shkencor do të jetë në nivelin 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Mësuesia do të konsiderohet deg prioritare dhe do të shoqërohet me mbështetje financiare për studentët dhe mësuesit. Inovacioni në Shqipëri do të financohet mbi mesataren e Bashkimit Evropian. Do të trajtohen me investime prioritare degët e teknologjisë dhe informacionit. Faleminderit. Kemi ndjekur deklaratën e zëvendës sekretares së përgjithshme të Partisë Lirisë, zonjës Brunilda Haxhiu, mbi problematikat e arsimit. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.